Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Në dersën e fundit rreth fikut të lutjeve e përmendëm rëndësinë e madhe që ka fakti që besimtari do të lutet për vëllezërit e tij musliman. Po do ta lutoj Allahun subhanahu wa taala që mi fal ata, mi u dhon sukses, mi u udhëzu, mi u mundësu me bëj vepra të sakta, korrekte e kështu me radhë. Ne kemi thënë që ajo që e shtyn besimtarin më lut për vëllezërit e tij musliman është se të gjithë janë bashkë pjesëmarrës në këtë çështje. Ashtu qysh musliman ka nevojë për lutjet e vëllezërve të tij musliman, edhe ata kanë nevojë për lutjet e tij. Prandaj Kërkimi Allahu më thot: "Wal jami'u mushtarikun fil haja, bal fi darurati ila maghfirati Allahi wa afwihi wa rahmatihi." Të gjithë janë bashkëmjesmas në nevojën, madje thot në domosdoshmërinë që Allah subhanahu taala mi fal, mi mëshiru dhe mi au shly mëkatet. Fa kama yajibu ay al muslimu an yastaghfira lahu akhuhu al muslim, fa kama yuhibbu al muslim an yastaghfira lahu akhuhu al muslim, kadhalika huwa aidan yanbaghi an yastaghfira li akhihi al muslim. Prandaj thot ashtu qysh besimtari don që vllai i tij musliman më lut për të që Allah më fal. Atëherë thot edhe këtë duhet të lutoj Allahun subhanahu taala që më fal vllaun e tij musliman, më fal gjunat, më shly mëkatet e kështu me radhë. Fa yasiru hijrahu rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil muslimina wal muslimat wa lil mu'minina wal mu'minat. Prandaj thot do të jetë si moto apo lutja e vazhdueshme që besimtari do ta bëj, pra një fjalë që nuk i ndahet kur, me thonë Allah më fal, o Zot më fal mua, prindërit e mi, fali muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët. Wa qad kana ba'du as-salafi yastahibbu li kulli ahadin an yudawima ala hadha ad-du'a kull yawm 70 marra. Ta disa prej selefit e kanë preferu që secili prej muslimanëve spaku 70 herë mbrana ditës me bë këtë lutje. 70 herë mbrana ditës më lut këtë mënyrë, po më lut që Allah më fal ata. I fal prindrit e tij, muslimanët, besimtarët dhe besimtarët. Wa kana ba'du as-salaf fa yaj'alu lahu minhu wirdan la yukhillu bihi. Prandaj thot e kanë preferuar që njeriu me bë këto si në lutje që kur nuk i ndahet ose kur nuk e mangson. Pra spaku 70 herë dhe më shumë më lut me këtë lutje. Pra det me kontja si wird, pra një lutje e vazhdueshme, e përhershme që e bën besimtari. Pastaj thot wasami'tu shaykhana ay ibn Taymiyah yadhkuruhu wa dhakara fihi fadlan 'aziman la ahfaduhu. Sa ta kam dëgju sheikhun ton, pra ndeta hoxhën tam thot Sheikhul Islam ibn Taymiyah, që vazhdimisht e përmendte këtë lutje. Thot edhe ma ka përmend që kjo lutje ka shpërblim dhe vlerë të madhe. Mirë po thot nuk më kujtohet se çfarë ka thënë. Ka dhënë vlerën apo shpërblimin e saj. Wa rubbama kana min jumlati awradihi allati la yukhillu biha. Thot edhe kjo lutje ka qenë prej lutjeve që Sheikhul Islami kur nuk i ka lënë masdore. Po vazhdimisht e ka lutur Allah subhanahu wa taala. Wa sami'tuhu yaqul inna ja'alahu bayna sajdatayn jaiz. Madje thotë kam dëgjuar duke thënë që nëse besimtari thotë këtë lutje me dy sejdave, kjo është e lejuar. Mes dy sejdave, nulën mes dy sejdave lejohet më lut këtë. Fa idha shahida al-'abdu anna ikhwanahu musabun bimithli ma usiba bihi محتاجون إلى ما هو محتاج إليه لم يمنع من مساعدتهم إلا لفرط جهله بمغفرة الله وفضله. Thot prandaj robi kur e sheh që edhe vëllezërit e tij ka godit e njëjta ose i kanë godit njëjta gjërat që kanë godit edhe ata, o gjunat, mëkatet, sprovat e ndryshme, edhe ata kanë nevojë për të njëjta gjëra që ka nevojë kë. Po që Allah mi fal, mi mëshiru, mi lavdësu vështirësitë, mi çliru prej brengave kështu me radhë. Thot atëherë besimtari kur e din këtë gjë, nuk ka mundësi që mos me vepru në këtë drejtim. Pra me pengu veten e tij dhe me ndal veten e tij mos me lutur vëllezërit e tij që Allah subhanahu taala më ndihmu, që Allah mi falë kështu me radhë. Thot këta nuk e bën vetëm ai i cili thot është zhyt thellë në ignorancën e tij. Edhe nuk ka dije
për faljen edhe mirësinë edhe dhuntitë e Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka njohuri. Wa haqiqun bi hadha an la yusa'adu fa inna al-jazaa an la yusa'ada fa inna al-jazaa min jins al-amal. Prandaj thot njeriu i ktill e meriton që Allah mos më ndihmoj atina. Pra ai që nuk lutet për vëllezërit e tij musliman. Nuk ka një sa e madhe është mëshira e Allahut, mirësia e tij, edhe mundohet që atë mëshirë, atë falje dhe atë mirësi të Allahut me kufizu vetëm për veten e tij. Nuk lutet për vëllezërit e tij. Thotë kjo është meritor që mos t'i vijë ndihma. Ka se thot dihet që në Islam shpërblimi është apo edhe dënimi është sipas llojit të veprës. Për këtyre shpërblimeve të mëdha që janë transmetuar lidhe me këtë lutje madhështore, është hadithi që pohohet në Mujam al-Kabir, pra transmetohet te Taberaniu me zinxhir të hasan, të mirë, siç ka thënë edhe Sheikh Albani Allahu mëshiroft, prej Ubad ibn Samit radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men yastaghfara lil mu'minina wal mu'minat, kataba Allahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana." Ai që kërkon falje për besimtarët dhe besimtarët, thotë Allah ja shkruan për çdo besimtar dhe besimtare nga një të mirë. Allah subhanahu wa taala ja shkruan një vepër të mirë. Nëse thotë Allah fali besimtarët dhe besimtarën në përgjithësi, për çdo besimtar dhe besimtare që ekziston, Allah subhanahu wa taala ta shkruan një vepër të mirë. Prandaj këto po e shohim se çfarë shpërblimi madhështor vjen se rezultat i kësaj duaje, po sa shpërblime të shumta ka. Pra nëse ti thu gjatë lutjes tonë o Allah, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. O Allah fali muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, gjallët edhe të vdekurit. Atëherë për çdo musliman edhe muslimane, për çdo besimtar dhe besimtare që ka ekzistuar në fytyrën e tokës, edhe që do të ekzistojë, Allah subhanahu wa taala ta shfun nga një shpërblim. Ka një vepër të mirë shpërblim. Prandaj këto janë shpërblime që nuk mund të numërohen, nga se numra ose sa ka qenë numri muslimanëve, muslimanëve, besimtarëve dhe besimtarëve që kanë kalu prej kur janë kriju, po Ademi alayhis salam e tutje, edhe që do të vinë të ardhmen deri në ditën e Kiametit, nuk ka mundësi askush me ditë këtë numër. Pra vetëm Allah subhanahu wa taala e din. Për këtë arsye, kjo ka qenë prej duave që e hasim, cilën e kanë duave që e kanë bë pejgamberët të dërguarit të Allahut. Pra që janë lut për besimtarët dhe për besimtarët. Po ashtu Allah subhanahu wa taala ka urdhëruar me këtë lutje vetë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra vullën e të dërguarve që me lut Allah subhanahu wa taala me këtë lutje. Po ashtu Allah subhanahu wa taala në mesin e veprave apo cilësive të mira me të cilat i lavdron besimtarët është se ata lutën për vëllezërit e tyre musliman. Allah subhanahu wa taala tregon për Nuhin alayhis salam, për surën Nuh në 28 thotë: "Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat." O Zot, më fal mua, prindërit e mi dhe çdo kush që hyn shtëpinë time si besimtar, edhe fali këtë besimtarët dhe besimtarët. Pra deri në ditën e Kiametit. Kështu është lut Nuhi alayhis salam. Po ashtu tregon Allah subhanahu wa taala për Ibrahimin alayhis salam, i cili ka thënë pra në surën Ibrahim në ajetin 41: "Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab." O Zotin, më fal mua, prindërit e mi dhe besimtarët ditën e llogarisë. Dërsa Allah subhanahu wa taala shumë lart ka urdhëruar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra në surën Muhammed në ajetin 19 thotë: "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat." Dije se nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut dhe kërko falje për mëkatet tua dhe për besimtarët dhe besimtarët. Dërsa Allah subhanahu wa taala kur i përmend robërit e tij besimtarë, edhe i lavdron pra që do të vinë pas sahabeve. Allah subhanahu wa taala i përmend besimtarët që do të vinë pas sahabeve. Edhe kur i lavdron Allah subhanahu wa taala, tregon se çfarë veprojnë ata. Thot në surën Hashr në ajetin 10: "Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman." Dhe ata që erdhën pas tyre thonë: O Zotin, na fal neve dhe vëllezërit tonë që na kanë paraprit me iman, me besim. Okej, këto ajete
na tregojnë neve për vlerën e madhe të kësaj lutje. Po thotë edhe çfarë pozite të lartë ka te Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu e pamë edhe çfarë shpërblime të shumta ka kjo lutje. Për këtë arsye, Sheikhul Islam Ibn Taymija, Allahu mëshiroftë, ka kushtuar rëndësi të veçantë kësaj lutje. Edhe ka qenë prej lutjeve që ai kur nuk i ka lënë pas dore. Gjithmonë është, do thotë, gjatë lutjeve të tij gjithmonë në mesin e këtyre lutjeve ka shti edhe këtë lutje. Qysh e përmend Ibn Qayyim, Allahu mëshiroftë, siç e lexuam më lart. Po ashtu Abdurrazzaku në Musanefin e tij transmeton prej Ibn Jurejit, rahimahullahu, i cili thotë kultu li ata, i thash ataut, pra e pyeta, astaghfiru lil mu'minina wal mu'minat, atë kërkoj falje, istighfar, pra për besimtarët dhe besimtarët. Qala na'am, kad umira an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bidhalik. Ka thonë po gjithsesi. Ka se vet pejgamberi sa sa më është urdhëruar me një gjë të tillë. Allah ka urdhëruar që me kërku falje për besimtarët dhe besimtarët. Fa inna dhalika al-wajibu 'ala an-nas. Po përderisa sa thot Allah e ka urdhëruar pejgamberin sa sa atë kjo është detyrë edhe për njerëz të tjerë. Në lutjet e tyre mi përfshi edhe vëllezërit besimtarë, pa që Allahu mi fal ata, mi mëshirua kështu më radhë. Qala Allahu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam astaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Tad Allah i ka thënë të dërguarit e tij, kërko falje për mëkatet tua dhe për besimtarët dhe besimtarët. Qultu afatad'u dhalika fil maktubati abadan qala la. Pastaj thot prapë pyeta pra ata, a lën ndonjëherë këtë lutje pa e bën në namazet tua farz? Ka thonë jo. Po çdo namaz farz e ka bë këtë lutje. E ka lutë Allahun që mi fal besimtarët dhe besimtarët. Çdo namaz farz. Kur thot nuk e kam praktikë këtë lutje. Qultu fa bima tabdu bi nafsika bil mu'minin qala bal bi nafsi. Kama qala Allahu wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat. Pastaj kjo ka pyet me cilën dua fillon spari, a lutesh spari për vete apo për besimtarët? Thotë jo. Spari filloj e lut Allahun që më fal mu, pastaj besimtarët. Thotë çysh e pam edhe në ajet që Allah subhanahu wa taala i thotë ja mëson kërko falje për mëkatet tua, pastaj për besimtarët dhe besimtarët. Bejhaqiu, Allahu më shoh ashtu transmeton në Shu'ab al-Iman prej Abdullah ibn Mubarakut rahimahullah, i cili ka thonë, po tregon thotë enhu kana idha khatama al-Quran akthara du'ahu lil mu'minina wal mu'minat. Sa Abdullah ibn Mubarak sa që ka bëhat me Kur'anin, sa që ka përfunduar leximin e Kur'anit, thotë është lut shumë për besimtarët dhe besimtarët. Po në çdo herë që ka bëhat me Kur'anin, do të thotë lutjeve të shumta që i ka bë ka qenë për besimtarët, për vëllezërit e tij besimtarë dhe besimtarët. Sheikhul Islam Ibn Taymija, Allahu shoqërt po ashtu thotë, fal amru alladhi kana ma'rufan bayna al-muslimin في القرون المفضلة أنهم كانوا يعبدون الله بأنواع العبادات المشروعة فرضها ونفلها من الصلاة والصيام والقراءة والذكر وغير ذلك. Thotë që ka qenë e njohur në mesin e muslimanëve në shekujt e artë, po brezat e artë, është që ata kanë adhuruar Allahun subhanahu wa taala me lloje ndryshme të adhurimeve. Po të adhurimeve të ligjshme, pavarësisht a janë thot farze apo janë nafile, pi namazit, agjerimit, leximit Kur'anit, dhikrit e kështu me radhë. Pastaj thot wa kanu yad'una lil mu'minina wal mu'minat. Edhe thot ata luteshin shumë për besimtarët dhe besimtarët. Kjo ka qenë e njohur në mesin e muslimanëve në tre breza të artë. Kama amara Allahu dhalika li ahyaihim wa amwatihim fi salati al-janaza 'inda ziyarati al-qubur wa ghayr dhalik. Thot çysh edhe Allah na ka urdhëruar po më lut për besimtarët e besimtarët gjallë dhe vdekur. Po më lut përgjithësi, gjithashtu edhe më lut namazin e xhenazës, kur të vizitojnë varrezat e kështu me radhë. Wa ruya an ta'ifatin min as-salaf 'inda kulli khatmatin da'watun mustajaba. Fa idha da'a ar-rajulu 'aqiba al-khatm li nafsihi wa li walidayhi wa li mashayikhihi wa ghayrihim min al-mu'minina wal mu'minat kana hadha min jils al-mashru'. Fat pashtu është transmetuar prej disa prej selefit që çdo herë kur njeriu e përmbyll, pra bën hat me leximin e Kuranit, thotë ka një lutje që nuk i kthehet mbrapsht, po i përgjigjet Allah subhanahu taala lutjes tij. Prandaj thotë, nëse besimtari e lut Allahun subhanahu taala pas çdo hatme, për veten e tij, për prindët e tij dhe për besimtar, për hoxhallar, për dietarët, edhe për tjerë thotë për besimtarë dhe besimtarëve, thotë kjo është e ligjshme.
Kjo është prej veprave që i ka ligjësu Allahu subhanahu wa taala. Wa kadhalika du'auhu lahum fi qiyam al-layl wa ghayri dhalika min mawatin al-ijaba. Po ashtu thot do të me lut Allahun subhanahu wa taala. Me këto gjëra për veten, për prind, edhe për besimtarët gjatë namazit natës. Kur njeriu fal namaz natës, edhe lut Allahun subhanahu wa taala, nuk do të më harru prindët e tij, nuk do të më harru vëllezërit e tij musliman, më lut edhe për ta. Thot edhe në vende tjera ku lutja më përgjigje, po gjithmonë i përfshin lutjet tona vëllezërit tonë musliman. Pastaj e dim që kur njeriu lutet për dikon për muslimanëve, për një vëllai tina musliman ose në përgjithësi për musliman, edhe lutet do thot duke mos e pa asko ose duke mos e dëgju askush, pra fshehtës. Ata lutja ti përgjigjet. Madje Allahu subhanahu wa taala e ka ngarkuar një melek të veçantë i cili qëndron te koka e tij. Edhe sa herë që lutet për vëllain e tij, pa që Allah më dhon diçka pi të mirave të kësaj bote dhe botës tjetër, ai meleku thot amin wa laka bi mislihi. Thot amin edhe ty Allah subhanahu wa taala të jap ngjashëm me të. Ose edhe ty të qoftë do thot e marrësh të njëjtën gjë. Bi mislihi thot të njëjtën gjë. Po ashtu muslimi transmeton se ai në ti prej Abu Dardas radhiyallahu anhu, i cili tregon thot se ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaib illa qala al-maliku wa laka bi mithli. Thot nuk ka ndonjë rob musliman që lut Allahun subhanahu wa taala për kohën e tij fshehtës. Po kjo fshehtës është jo në prezencën e tij, edhe kur të lutet jo mi tregu që jam lut për ty. Pra është lutje vetëm mes tij dhe mes Allahut subhanahu. Thot meleku i thot edhe ty qoftë e njëjta. Po ashtu në një transmetim tjetër në Sahihun e Muslimit transmetohet prej Abu Dardas radhiyallahu anhu se thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë da'watul mar'i al-muslimi li akhihi bi dhahri al-ghaib mustajaba. Lutja që e bën vllau musliman, njeriu për vllain e tij musliman fshehtas, thot është lutja që merr përgjigje. Inda ra'sihi malakun muwakkal, te koka e tij qëndron një melek i ngarkuar këtë detyrë. Kullama da'a li akhihi bi khairin qala al-malaku al-muwakkal bihi amin wa laka bi mithlihi. Sa herë që lutet thot për ndonjë për vllain e tij musliman, për ndonjë hajër, mirësi, soi botë ose botë tjetër, meleku thot që është i ngarkuar me atë detyrë thot po amin. Po e amin në dina e ka kuptimin përgjigje o Zot, thot edhe ty takon e njëjta. Nevoja Allah më shëroft kër e komenton këtë ajet thot wa fi hadha fadlu du'ai li akhihi al-muslimi bi dhahri al-ghaib. Thot këtë hadith kuptohet vlera e madhe që ka lutja kur besimtari ose muslimani bën për vëllezërit e tij, për vllain e tij musliman fshehtës. Walau da'a li jama'ati min al-muslimin, li jama'ati al-muslimin hasalat hadhihi fadil. Edhe nëse lutet thot për një grup muslimanëve, prapë arrit këtë vlerë. Walau da'a li jumlati al-muslimin, fa dhahiru husulaha aidan. Thot edhe nëse lutet për këtë musliman në mënyrë të përgjithshme. Thot ajo që kuptohet prej hadithit është se ai prapë arrin këtë shpërblim. Pastaj thot wa kana ba'du as-salaf idha arada an yad'u li nafsihi yad'u li akhihi al-muslim bi tilka ad-da'wa li'annaha tustajabu wa yahsul lahu mithluha. Prandaj thot disa prej selefëve kur ka dashur me lut Allahun subhanahu wa taala për veten e tij diçka, thot e ka lut Allahun që atë gjë më dhon vllaut të tij na musliman. Ka se ka ditë thot që ajo është lutje që përgjigjet, pra Allah i përgjigjet asaj lutje, merr përgjigje, edhe thot kë arrit njëjtën gjë, pra ç'është thot me liko edhe ty qoftë njëjtë ose e marrësh njëjtën gjë kështu më radh. Pra këto që ai përmendën më lart na tregojnë, pra janë argumente të fuqishme që tregojnë se çfarë rëndësie të madhe ka lutja për vëllezërit tonë musliman. Po më lut që Allah subhanahu taala sa më lart më fal, më mëshiru e kështu më radh. E prandaj duhet që besimtari t'i kushtoj rëndësi kësaj çështje. Pra mos të harroj vëllezërit e musliman në duat në lutjet e tina. Spari, do thot me arrit to shpërblime edhe vlera të shumta dhe madhështore që ju përmendëm këto tekste që i lexuam më lart. Është një ngjarje e mirë e bukur që nuk ka të keqe me përmend këtu, që e sjell autori Allah e rujt.
e që transmeton Abu Nuaimi në librin e tij Hilyatul Awliya. Thot an Ahmed ibn al-Dahhak al-Khashab قال Ahmed ibn al-Dahhak al-Khashab ka thënë ra'aytu fima yara an-na'imu Shurayh ibn Yunus. Thot e kom pa në ëndër Shurayh ibn Yunusin, pa dietarin e madh. فقلت ما فعل بك ربك يا أبا الحارث قال غفر لي ومع ذلك جعل قصري إلى جنب قصر محمد بن بشير ابن عطاء الكندي. Atër, thot, i thash, qëfar bëri Zoti me ty, o Ebul Haris? A i tha, me fali mua, me fali me katët. Mirë po me gjithat, thot, atë palatin tim e vendosi për bri ose afër pallatit të Muhammed ibn Bashir ibn Ata el-Kindi. Pra ka dash me tregu që fakti që pallatin e këtij ka vendosur për bri ose afër pallatit tinat tregon që ai ka pozit më të lartë. Prandaj edhe ky ka thonë fa qultu ya Abul Harith anta indana akbaru min Muhammed ibn Bashir. Ka thonë Abu Harith te tani ke qenë ose je më i respektueshëm se sa Muhammed ibn Bashiri. Fa qala la taqul dhak لا تقل ذاك فإن الله تعالى جعل لمحمد بن بشير حظا في عمل كل مؤمن ومؤمنة. Thot mos thuaj këtë, nga se Allahu subhanahu wa taala e ka caktuar ose ka dhënë hisë Muhammed ibn Bashirit hisë të shpërblimit në veprën ose punën e çdo besimtari dhe besimtare që e kanë vepruar dhe kanë punuar. Po çdo besimtar dhe besimtare që ka bërë punë të mira, Allah subhanahu wa taala në hisët kësaj vepre të mirë, këtë shpërblimi ja ka caktuar se ja ka dhënë Muhammed ibn Bashir. Pse? Thot li annahu kana idha da'a qala Allahumma ighfir li wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Nga sa thot ai sa që është lut ka thonë o Allah më fal mua, edhe fali besimtarët dhe besimtarët, muslimanë dhe muslimat. Prandaj ne në fund e lutem Allah subhanahu wa taala që na fal neve, të fal prindrit tan, të fal muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë, dhe ata që janë vdekur, e ata që do të vinë të ardhmen. Allahu edhim më mirë, Allahu alem, wa sallallahu nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.